Veç e paralajmërojnë që këto momente ko me na u bashkangjit Butrinti me disa surpriza. Butrint, mirë se erdhe në Kafe me Labin. Si gjitha. Ej, qysh je për momentin kështu të mirë? Shumë mirë, tepër mirë. A e ki flat apo të pëlqen në sa më në Ma Kafe flat. me Labin? Kur e mësja ma mirë s'kom po. Shumë mirë. Që Labi i përdor ke këto ballonat me MC Kreshën gjatë intervistës, sa u përgjigj kaj, edhe i fryke, mirë koka, pas na arru. Pas ka harru, pa. Po ta jepi nëse do ndërkohë edhe ti gjatë përgjigjeve pse jo me përdor edhe ti. Butrint, u myte tu na pru projekte, si qëto ballonat. I ke i muzikës, kështu të me të madhe, projekte shumta edhe bege të mira. Me Elene Furierën veç u publiku, tash na ke ardhë me diçka tjetër. Për ndryshe, Butrint e ka dhe ditëlindjen sot, edhe kjo ka në arsye pse ti ke zgjedh pikërisht sot me lansu projekte ma të rije jona. E vërtet, po. Butrint, me këto e ke pru edhe një dhuratë për këtë ata fansa tu që i ki kudo, po një pjesë të vogël tyne që janë ma të zjarrtit, i keni zgjedh përmes internetit, i keni lajmëru për me ardhë edhe me pas një takim, një fans meeting bashkë me Butrintin. Qysh kalove, po du me të pyet fillimisht? Qysh kalove ti Visar se ti kom Kalu pro. super. Po më intereson qysh u nive kur erdhën ata dhe kur ti u takove me këtë ata fansa tu. Kena kalu shumë mirë edhe s'kom pri që kam ardhë kaq shumë fansa, ti e ke pa kanë full veni. Edhe jena knaq, kena knu kangë live, e kam pas spotin. Butrinti ka performu edhe live dje në takimin me bashkë me fansat. Edhe kam po klipin, ata kanë qenë të parë që kanë po videoklipin e Butrintit. Po. Mirë, Butrint, para se me vazhdu, unë kisha dasht me po edhe ata që po na shohin këto momente, se qysh u kanë këtë atmosfera, ata njerëz që kanë ardhur me të po, disa prej performancat që i ke pas, edhe tani me vazhdu me intervistën. A je i pajtimit a jo? Pajtim jam. Okej, ta shohim Butrintin bashkë me fansat e tij, takimin e tij edhe surprizën e Butrintit për gjithë ata fansa që ishin të pranishëm. Eja, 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 unë nuk du tjetër. Eja, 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 a kam shansa nesër. Sa mire ke pas, sa mire ke pas, kemi lyp, dika si mu, dika si mu, dika si mu. Kemi lyp, dika si mu, dika si mu. Kur u largove, a se menove, në mendjen tone. Qa ti ku bu ma shumë për ty, na, na, na. Hajde ti me mu, unë i mba për ty, e ti ma për mu, oh, na, na, na. Hajde ti me mu, unë i mba për ty, e ti ma për mu, oh. Se nata si jona, e jona. Një se një web? Po, na nuk e pom komplet projektin, po e pom takimin me gjithë ata fansa, gjithë ata njerëz që erdhën, performancën tonë bashkë me Arlindin që e kena këtu afër, i cili ka ardhë me fol përmes gitarës tina sot, veç me gitare. Arlind, faleminderit shumë. Mirë, unë në këto momente kisha dasht këtë performancën e kongës ma të re me një live këtu bashkë me këta ata shikues që i kemi me një sa më një kafe me Labin. E jeni të gatshëm. Të gatshëm. Le të shkoj. Let's go. 3, 1, aha. La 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 la. A la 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 la. Unë i pijem ka shti me fantazu me kon me ty, me ty, me ty. Jam të menu qysh me t'kallzu a din çfar natë mundur me kalu, me kalu. Unë e ti, unë e ti, mundet kur gjo me kon edhe mundet me kon gjithçka. E jona, se nata është e jona, e jona, Se nara është e jona. Se nara është e jona, e jona. Unë pe di që ti pe din qa du. Mjafton me pranu, me m'kallzu qa don. Me pas, me mu, me t'pas për çdo nat po du. Du me t'pas çdo nat ty. Me t'pas si tanat mirat mi pas. O ty me t'pas, me kishëm ban thu që s'don. E m'provokon, u baby, u baby. Thu që s'don, e m'provokon, u baby, u baby. Edhe po na përshtatet skena me perde, po livritën perde, emocione, dashuri, e jona, e jona. Emocione, e jona. Ua. Hej, Butrint, ë, kena me pa që edhe në këtë klip e ke zgjedh një model, është një modele gjatë klipit. Kallzëm, po ta bëj një pyetje, a i zgjedh vetë modelet nëpër klipe? Qitë modele vetë e kom zgjidh se është shumë e bukur edhe më i shumë mirë me punu me to. Okej, shumë mirë. Të pëlqen shumë me aktru nëpër klipe edhe me pas Po. një bashkë aktore për me bu klipin sa ma nice, sa ma mirë, sa ma interesant. Cila është modela që ma shumë të ka pëlqy? Po thu kjo e kangës e jona, Kjo e jona, po. Okej, shumë mirë. Po kanga e jote, cila të pëlqen ma shumë E bro? jona. E jona. E jona, shumë është. Është shumë interesant. Kanga e jona shumë është e mirë. Që ti sot e ki ditëlindjen edhe na po dojna me ta uru me një torte. Atje e kena një shok shumurime për ty. A të shkoj të marrë që torte, a jeni gati me dhes? Shumurime. Hej, s'po na bojnë këtu, a shumurime. Të dy e kanë dilin. Ej, a din edhe çka është një sen ma interesant se do me më kollë. Op, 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 op. Qëre, tortën mund është më ongër mas iftarit. Urime, bashkë me këto se dhe kjo ka Shumë ditëlindje. faleminderit njëri, shumë faleminderit për Ej, shokun. hajde. Urime, mos u mërzit. Faleminderit, Sa më shumë, po. shumë Man, faleminderit. urime ditëlindja. Inshallah keni sukses dët. Me gjithçka në jetë, kuptohet. Tortën na ka pru Happy birthday to Girgit Lakta. Faleminderit shumë njëri, shumë Urime, faleminderit, inshallah edhe faleminderit. 100 vite tjera. Shumë. Una, Matiqan shkova. Ej, ditëlindjen sot a? Ku bash sot në samën një kafe me lave, sa e fillaj. Ma i mirë, ma i mira ditë në botë, sot i... e Që më ndjesh? Që më ndjesh kështu? Shumë mirë. Një vjet ma vjetër, a? Se gjithmonë ki rejt, i ki rejt qika gjithmonë i ke thonë. Po, shumë mirë. Du me rejt, më zonë pak ma të mëdhë. se Një nëzonë kur ti ke po menon, Po, që po. edhe në Jo, jo, vrapim. kështu më nxon, po. Po, Do me thonë peshkimi je koqa i mirë, a? Nxën peshq që shpesh? Po, gjithë shkoj femra në zonë. Çfarë, çfarë, çfarë. Ej, Lap nuk e di nëse e ke pa, për kangën e jona është thonë që ku me ardhë bashkëpunim me Tunën. Po. Qa ndodhi që e pru me vetë bashkëpunimin? Edhe pse hala se kemi pa, kemi pa edhe pak momente Po, premierë. kanë, për me u kanë me tunën, veç që më ka pëlqy me qitë vetë edhe vetë e kom qitë. Aha, Ah, okej, se nuk ka pas diçka që s'keni marrë, s'keni Jo, marrë vesh. krejt në rregull ka shku, veç në fund e kom qitë vetë. do me thonë, plani u kanë më bu me Tunën, Po. edhe vendosi Jo, me ka, jo plani, po u bo, u bo me tunën. A, është Ka bo. që po, u bo me tunën, unë që zu krejt, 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 në fund kom thonë, ja, Interesant janë këta këngëtarët, a? Unë i thash muzika rock, shma na i kosh. E, do me thonë si ka Shumë e rock, fortë. si ka rock është më ngër kosh. Ja, ja, çfarë, Ja, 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 puna. Ja. Na është e ka ra, na është e ka ra. Butrint, a si di atë vetë Visari leksikon, a ki pas na jera, atë kanë shti mu shkru Këta në për shoqet. diaspora janë bërë. Shoqet e klasës e majnë, a ki simpati, a ki dashni, sa Edhe në vend ti qito. përgjigjesh. A i për ti përgjigjesh, shkruash në fletore, a ki pas në diaspora atje? Jo, s'ki pas. Ani kanë thënë pra, ai simpatinë e parë, a ki pas në shkolla, Shkollë. në shkolla, Shkollë. që ka pas Në shkollë ja kom nis. Që ka pas emrin? Zara. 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 Shqiptara jo? Jo, e, Gjerman kom do këtë po. A që Sa të shumë e Që pas pas ka sa me gjithë, sa të Tash është modeli, tash është shumë e fortë. Po, a? Po, shumë e fortë. E kira po, për shmarë? E kira pishmën që... Po tash, sa jem shkru, një shkru ishte. A, do me thonë jeni në kontakt. Halo, jeni në kontakt? Që para me në. Shik... Ja, lajmi, ja lajmi, Butrinti akoma në kontakt me, me... ish simpatinë e parë. Së shkollës fillore. Kush është ajo? Hyni në Google, Zara modeli. Edhe e gjojnë me di ke çfarë ka ndodhur. Ja kum shkru një letër, ja kum shti në çantë, më ka ardhur marre me e dhon, kështu ja kum shti në çantë. Kur i kanë do me thonë shkollë? Në shkollë, po. Çka i ke shkru në atë letër? O, zot, Okej. Diçka me kohë, diçka me kohë, po, kohë, s'ka ndonjë. Një me me letra, ai shkëmby me letra, po, po, s'ka po. pas telefona, a? Ja, çfarë, s'ka s'kum pas telefon, s'kum pas telefon, A të kujtohet naj fjalë që i ke shkru kështu të dua, apo? Që shqipe dësh. Jo, jo, shqip, ja kum shkru ajo, duhet shqip. Shqip, po duhet. Ja kum shkru çka me një farë kohë, se e kum pas një shoqe që kon, i ka pas 25 vjet, ajo më ka Ajo ja ka nisë me shkru se ka shkru ma mirë, ka pas shkru, shkrimi ma mirë, tha shkru e ti se... Se si për qash shkrimi, tani së më dënë. Butrint, unë po ta uroj ty ditëlindjen, po ju uroj edhe krejt shikuesve sot ata që kanë ditëlindje, por mos me harru sepse unë kam një mik që edhe ai sot bashkë me ty ka ditëlindjen, e ndoshta të bjen rasti edhe me bashkëpunu ty bashkë me të. Është menaxheri Avni Selimi, urime ditëlindja, Urime ditëlindja, mirë. Edhe përshëndetje. Inshallah i bën edhe 100 vet vjet tjera kështu për emisionin Një Kafe me Labin. Okej, Pirlo. Okej, faleminderit. Edhe pak. Edhe pak, vazhdo. Butrint. Ja kum, ja kum dhonë, valla, ja kum dhonë, veç ama qëto mu, Po. të freskojna pak se dhe na ka kap nxehti. Se ti çka jeni tu nejt? Jena tu nejt. Sa? Butrintin e kena dhe... Unë qëtë mikrofon pe heki, masi jena live. Po. Gjallë është për herën e parë. Për herën e parë edhe s'fole hiç, veç me gitare ka fol. Kështu që Arlindi dhe të merr mikrofonin. Arlindi po ja vnoj qëtu mikrofonin, a dhe që sa vjeta qysha teka, ku je shkolla, a dikoa. Që 10 vjetë. Arlindin e kena për Mitrovicës edhe kjo ka ditëlindjen, Arlind me muzikë edhe ti Po, me gitare. Ti veç me gitare. Do me thonë, sot të kemi na shoqëru me gitare, Butrinti ka me performu, në është edhe naj kongë tjetër, nuk i dihet. Butrint, a je për me performu edhe naj kongë? Sigur po, gjithë. Po, Çfarë kongë po don? Në një që nuk ka dal hala, a e kem? S'ka dal hala. Jo. Jo, nuk Jo. bën mi, nuk Çfarë bën. pyetje? Mirë, Butrint, a je tu punu për projekte tjera të verës? Po. Tri projekte kam i qitë verës edhe janë shumë për klub. Janë për klub, janë bashkëpunim apo vetë? Vetë janë. Do me thonë bashkëpunim me këtë vetë nuk Jo, e nuk, kim nuk, plan, nuk a? i dihet, nuk i dihet, nuk i dihet. Nuk i E kam dihet. plan me qitë vetë, më bën e bashkëpunim, po. Pse jo? Nëse del naj bashkëpunim i rasti. Po. Okej, super. A, po na e performon një kongë që mu më pëlqen mas shumë të, është Mere zemrën tem? A je për Mere zemrën tem? Pse jo? Kemi duhet, Arlend, a je për me bo? S'po Mere bën, s'po zemrën bën. tem. Hajde, shkojmë, pase edhe kem ditëlindjen live. Jetë së lipsher Sa herë po të shohën ty Menën ma merr Për diçka jetë së lyp Jo nuk kam problem Jo nuk kam problem Se mu po më pëlqen Oh, oh, oh Jam të e vrejt Ti me ta po këtam po me ti kiknej Ai po afrohet e ti dorën ja hek Edhe e di se mu s'ma kishe bo njejt Kishe lon krejt Oh no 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 Oh no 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 One, two, Mere zemrën tem Lutna mos e the Lutna mos e the Veç ti jo ka zonë, baby Mere zemrën tem Lutna mos e the Lutna mos e the Veç ti jo ka zonë, baby Mere zemrën tem Nice, ej. Na knaqe se tamam summer ja kena nis me Summer, nijat summer, summer. ritmin e verës E jo, edhe gjithçka. na- A kemi ja nis me performanca në për diskoteka, në për pube? Po, verës po. Verës po. Që të verë kom ja nis me koncerte, Ky s'ke dash në fillim edhe vetë ke thonë edhe herën e kaluar kur kena pas intervistë që je kanë ma shumë i fokusum në projekte, domethënë. Po. Tash e ki plan edhe me vazhdu nëpër diskoteka? Tash edhe nëpër diskoteka, koncerte kom me vazhdu edhe besoj që. Bajagi vera kom me kon e nxehtë. Po për pushime kështu nuk e di a jeni kon pushim Butrint, a je kon pushim? Unë si jam kon, një ditë, dy ditë jam kon në Shqipni. Gjatë xhirimeve? Gjatë xhirimeve, po, veç tash kom me shku në Kroaci edhe. Okej, në Kroaci je kon edhe përpara. Po, shumë më pëlqen Kroacia shumë dhe ke përmend edhe në intervistën e kalume. Po. Të kom vet ti apo vjen veç ti s'di çfarë the. Ja, nuk e di valla mu s'po m'lojnë n'shpis. Shpis, nona, ja, atë rrezik nuk bëm. Arlind, nëse vjen Arlindi bashkë me neve se perdet qëllimisht i kena po, lënë pak me na me relaksu si masazh. Arlind, apo vjen me neve me marrë gitarën edhe bashkë si nëpër ata filmat amerikano Latino me gitare, me po ikëm, po bomi Po shkoj në Meksikë. Në Meksikë, jo. Mirë, Arlind, e ke kry ti shkollën e muzikës? Jo, jam kon kurs për gitare, e jam mësu vetë tani. E ki pasion, do me po. thonë. Ti njihesh këto e ki mik do të Mitrovicës apo qysh keni ardhë në kontakt? Jo, unë E kom njoftu para dy dite, e para dy tri dita. Po, do me thonë ekstra e keni bu këto veç për fansat? Për fansa kena bo tash besoj që kena me punu bashkë, gitaristi shumë i mirë, po përshtatëm. Po edhe m'u dok shumë verzion i mirë, për shembull ky Merre zemrës tem pak ma ndryshe, jo Merre zemrës, po Merre zemrës. Merre zemrës. Në fakt kurrë s'e kena ushtru qët kongë, s'di qysh mujtëm me knu, hera e parë që të bënëm. Ua, nice, hera e parë edhe më pëlqej shumë, ke pak ma ndryshe. Ma ndryshe po. Ka gja po bësh domi jo. S'ka, S'po besoj se nuk e keni bo provë pak më herët. Jo, kurrë s'kena bo provë. Hera e parë, okej, shumë mirë, po më mirë që gjatë emisionit po dalin kështu vetë këto farë... Talent nuk ka. Talentesh këto farë. Mirë, Butrend, unë po të falenderoj shumë. Faleminderit edhe ty shumë. Për kongën e jona, çka ki me thonë, kënd ki me falenderu që të ka ndihmu këtë projekt? Unë e di që ke pas shumë bashkëpunëtorë të cilët janë kanë afër teje. Falemnderoj shumë Kriketit që ka bo muzikën, tekstin që ka bo Elinelli, spotin që ka bo Valon Aziri, faleminderit shumë edhe faleminderit ty shumë edhe Labit që kena mujt me qenë këtu dhe faleminderit ty shumë. Faleminderit ty. Pa Arlindin, një me Arlindi sot na ka, me këtë gitare na ke zbukuru shumë. Ka fol me gitare. Ke fol definitivisht me muzikë për çu edhe shumë pozitivitet. Ke shumë fjalë të forta gjithë të qetë shtu të tërë. Për sa të si, si ka repera, shpejt. Për veshjet te klipi? Rexi. Rexi? Rexi, Mr. Rex, po. Ja ke nisë me bashkëpunu, i kom pa dhe dhe foto po, që kanë dalë? Po, kena bashkëpunu me to dhe me Valdeten, kena bashkëpunu me Miksim i dyjave, dhe me po. Edhe Valdetja, edhe MC, Mr. Rex. Mr. Rex. Edhe Florent Boshnjakut, shumë faleminderit që kena mujt me... A, Florentin, gjithashtu e përshëndesim shumë. Mirë, e tani, faleminderit edhe njëherë për juve, tani është momenti për atë projektin që e kam prit gjithë ata deri në këto momente që ndjekën edhe këtë intervistë, për qatë projekt që është punu shumë, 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 apo? Po. Shumë, shumë, shumë. Është projekti jona, Një videoklip që unë e kom pa pak ma herët pata fatin, që më ka pëlqy shumë, po shpresoj që ku më pëlqy edhe krejt juve që po na ndjekni në këto momente. E jona Butrint Imeri, faleminderit shumë Ardin, faleminderit shumë. Faleminderit.